Xhelozi, xhelozi ti po ki, amo prap te unë ti ki mu kthy Ku mete, mete ti M'lëndove ti mu Ja, që kje që e knova ma herët të dashnisë është e dyta Okej, hajde të parën pra. Jena bo haj tu pi mari marijuana Jena bo tuk tu pi mari marijuana La ilaha illallah. Se na e kallim kejt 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 kejt. A di qështu a? A jam i mirë për rima une? A, bet ka ke. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Unë jam Kasolli. Kasolli? Po. A, me çka mirresh? Unë mirrna me shkollë, po edhe me muzikë. Me muzikë? Po. Ua, sa mirë! A po na knon një kangë? Sepse tani kam me t'i bo dy, që sa kohë mirresh me muzikë? Mirrna që gati një vjet. Që një vjet. Po, kështu mirrna ma herët. Çfarë po. muzike ban? Rap, dashnisë. Hajt knona një kangë dashnisë. Xhelozi, xhelozi ti po ki, amo prap te unë ti ki mu kthy. Xhelozi, xhelozi ti po ki, amo prap te unë ti ki mu kthy. Ku mete, mete ti, m'lëndove ti mu. Ku mete, mete ti, m'lëndove ti mu. Ky një refren i kongës tem që e kum qitë verës. E mirë ti kë, unë po më duket diçka sikur ku ke mbet, ku ke mbet, ku ke shku, a është kjo kangë? Kongë është. Okej, po më duket si e njohshme që kjo kangë. A, ti përpos muzikës që një vjet mirresh inkluzivisht me muzikë. Po. Sa kangë krejt i ki? I kam tri kongë, po kongën e tretë e kam kështu gjys gjys, dy kongë me një. Okej, qysh është ajo konga tre? Aja e treta është me dy zhanre, njënën e kena kështu si arabik, Unë ta njënën bëj e kena rap. arabikën ti rap. Hajde. Ajo dën me bo haram, e na jem tu bo haram. A pe sheh që s'jam tamon, bitat i mytum na bam bam. Ta haze, sa e mirë kë ka që kja. Ajo, ajo është tu bo haram, mitat, i- mita, bitat i mysmi na bam bam. E ti me neve qeni le ham ham, neve s'na han se si ngjirë s'u ne binde na. Apo na knon një kongë, a di një kongë kështu tjetër ritëm, apo veç të ritëm? Jo, Sikur me, da pe ma me shamë një kongë sikur me. S'jam i kongëve të lavon tybe. Si e? Ja, tybe të A e din ko, hajde rap diçka. Rap, Rip freestyle, do me thonë, a, a din rima aty për aty? Po, më re. Hajde rim, hajde shtymi. Ti një rim, unë një rim. Hajde, apo janë isti? Oke, po. Djali mes sheshit na knon. Hajde zemër këtu, diçka po kallzon. Kape, kape këtu këtë mikrofon. Mikrofoni nuk e kapi po e myti me këto rima Se unë jam si bim bima kur dushim rrokun pitbullat Po tani s'ka me të myt se kam me t'i myt një nullat O vallahi ti i myt një nullat e unë e tybe nuk i kam pitbullat. Ani që deni rrokun klysht O vallahi klyshi jem ban ham ham se na me ty bojna bam bam sepse qeni nuk na han se e kena mikrofonin rip shumë aj bam bam. Ta zemrën, je shumë e- A, a ki frymëzim prej një këngëtari apo vet je qështu? Ja vet Ka ka lind tybe. ideja për muzikën? Tybe në muzikë maj që më Ti bej kur jam ko i vogël Po qështu ka pa Cilat ka pa janë tri notat muzikore elementare për një këngëtar? Ha, ide e mirë o që kjo? Do re mi Jo, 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 tri, tri Qysh notat. nota Haj, notat elementare. No, a e din eh, pentagrami sa nota i ka? Gjort Okej, cilat janë ata? Do re mi fa sol la si do Tani? Do si la si... Jam rap si di tybe Okej, okej. Uh, ti vish para. A, unë e vesh Okej. Uh, nëse pentagramin e ki n'dorë, cili është seni parë që ki me bon pentagram? Me i shkru notat Ja, para notave. Me shka i shkru notat, cili është thelbi i muzikës? A, e di! e di që ta? E din? Ajo farë shenja Shko, cila sheja? Që shë kam një sheja? Unë e di që ti e di që ato. Ja tybe se di O e din! Çelësi muzikor, Qa? me! Me shka e hap derën? Me qelës Bravo, çelësi muzikor! Po nëse unë qelë veç e shty A po na knon edhe diçka. Qa mi u knu Fare dush diçka kongën e dytë. Se të tretën e kena thonë edhe të parën, tash dytë. Ja, që kje që e knova ma herët të dashnisë është e dyta Okej, hajde të parën pra. Jena bo haj tu pi mari marijuana. Jena bo tuk tu pi mari marijuana. La ilaha illallah. Hajt, tani qysh o kjo? Halo tu njek na pore me shok, halo tu prit do sene me ndodh, gjithë ka tu i veç mos me met bruk, s'dina mu lidh, mu lodh. Bllokova pa. Ta o zemrën. Ngam. Unë po shoh që ki, uh, është hera parë që del në intervistë si këngëtar? Po hera parë. Ngam. Emrin qysh e pate? Kasolli. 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 Uh, une krejt talentat e ri i kam shumë marak sepse du m'ja dha një mundësi uh, për me shpreh një talent. Po. E di sa i mirë është kjo që je bo ti, sepse njerëz nuk duhet mi nalë andrat. Jo, duhet mi dalë me thonë, me thonë ata që e din. Na bojna rep, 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 na bojna në shesh, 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 ti mos vet, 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 se na e kallim kejt, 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 kejt. A di qështu, a? A jam i mirë për rima, une? A, bet ka ke. Bash bet, a dhe deri di kom bet. Mirë, mirë, s'është keq. E, çfarë mesazhi ju kishe dhonë gjithë atyre personave që kanë andra për muzikën? Veç dhe të vazhdojnë se s'ban me i nalë. Ok, a ja bojna edhe një, një ritëm prej qyte, prej këtuhit, ja dhojna mesazh për të rit. O të ri, mos u nalni, mos u nalni hiq, sepse ju një herë mundësia ju vjen vit, atë mundësi kape kape mos e lsho, sepse edhe sheshi mundësinë ta do. Po ty pe valloj veç a e do ëndrrën se ai nalt nimon. E vërtet jo, për më të nimu edhe nalt edhe poshtë, krejt po të nimojnë. Faleminderit që ishe pjesë e jona, ta ha zemrën, je shumë gjigant. Faleminderit. E, e, a ki, veç pak, veç pak, veç pak, a ki Instagram, a ki TikTok, a shka ki, më të kqyrë, qikat, djem, dikush që që ka talent, më t'i ngu kam. Krejt, krejt, i kam veç, veç e shkruni Kasolli, ju del i pari aty. Kasolli, mos ja je firma Kasolli. Jo, ty be që ka firmë Kasolli s'pe di shumë. Jo, jo, është është një firmë e birrës, a Kasolli, po nëse kqyri se unë jam musliman, nuk e pi. Jo, se unë si pi ty be. Ta ha zemrën. Hajde, t'rujt zoti. E ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellëm veç na. Aty ku e bukura ka një emër, ai emër jena na Kosova Info që ju informon për çdo gjë. Ju që keni talente, ju që doni me promovu diçka, qoftë bukur, qoftë diçka të mirë, të lehtë, bombastike, hajde, sepse neve i kini dyert e hapura te na. Ne them se çelësi muzikor është ai që e hap uh, pentagramin, por na ja hapmi derën dhe suksesin këto te Kosova Info. Rrini me neve sepse e bukra jena na.